facultăți, de măcar de... Geți în Pakistan pe stai, nici o să nu-l zim ce, ci nu-l zim ba, așa nu-l zim ba. Ata bun mi dialog baș. Ata bun mi dialog baș, se ne... Ne verie si për, kena mor, kena mor blu, kena mor blu, jemi blu, veriu. Ti e kam një moshi, ti e kam një moshi, zoti i pësen, zoti i pësen, për një mon më vri, për një mon më vri. Për një mon të e dira. Jo, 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 se më vri une, une jam e kurqe, për nuk jam më vri une. I pësen, kuk se ka fitu e blu, për një mështet. I pësen, kuk se ka fitu e blu, ka fitu e blu. Ka fitu blu kukësi, kukësi unë blu, veriu është blu. Vazhdo.